nga joftimet e juaja mora vesh që në mënyrë të jashtme pa u mbledh komisioni i reformës zgjedhore në mënyrë të fshehtë ashtu si 17 maj në 12 natës që ka dorëzuar në komitet qendror një draft i anshëm i pazarexhive të 21 prillit 2008-s. Zoti Balla, nëse të shkon mend ty dhe Ramës, Bashës apo Metës dhe Monikës, që me paratë e pista që i keni marrë shqiptarëve për 20 vjetë resht, 22 miliard euro tendra, me ndoni të bëni i liqë për mos trafikimin e votës, me votat trafikura në kuvend e keni gabim. Ju bëjmë e dije që nuk do të arrini të aqoni deri në fund pazarin e pistë të 21 prillit 2008-s. Këtë gjellë qenë që është gatuar në këtë salë para 12 vitësh, do t'ja uhelin sy e do t'ja përplasin suratit shqiptarët. Deputet dhe sharlatan politik, që kandidojnë edhe për kryeplak, edhe për drejtor, edhe për kryetar komune, edhe për kryeministër, dhe që akuzojnë pjesën tjetër, si kur shiten e blehen, janë totalisht pala, pjesë e stradës pisë të trekat e palacove politik. Unë jam antar i Komisionit Reformës Zgjedhore. Ky komision në datë 30 ka marruar mandat me zgjatur nga kuvendi. Skutave ju mund propozoni çfarë keni qef. Ju garantoj që s'do të merrni asnjë votë këtej. Lejeni pisnikët dhe lojat e pista me trafikime votash në këtë sallë. E ka provuar ky kuvend kur keni zgjedhur president me trafikime dhe me akrobaci politike në këtë sallë. Në shtrohë vullnetit 39 deputetëve. Deputet firmtar të 21 maj të 2019 që kanë kërkuar ndryshimin e sistemit zgjedhor. Nëse janë tërhequr për aferat pista korruptive, të kenë surratë moral dalin publikisht dhe thanë që nuk i qëndrojnë firmës që kanë depozituar pranë me sinismtar, zbashku me 38 kolegë tjerë për ndryshuar sistemin zgjedhor. Nuk do t'ju pinë ujë parat, as ju, as si vlezërve tuj, që sorollaten skutove, ferrave, rezidencë me rezidencë, apo në punkejnë e palatë kongreseve. Zoti Balla, ndalë një pazarin e pistë me vullnetin e mbi 85% qytetarëve shqiptarë. Shqiptarët kërkojnë zgjedhje. Sot është data 2 korrik, Zoti Balla. 30 vjetë më parë, revolta shpirtërore e shqiptarëve prishi kangjëllët e ambasadave për një liri, për një votë që të zgjithën kryet saj qeverit me votë të tyre. 30 vjetë më pas, ju vazhdoni bitë atyre që izoluën shqiptarët për 25 vitësh, pijot dhe tyre të strukur në punkere në Palatë Kongreseve, kërkojnë të majnë akoma shqiptarë peng që të mos zgjellin me votë në tyre, por thjesht të votojnë, ashtu si në kohën e PPSH-s. Ka arë koha të jepë një fund lojërave të pista dhe teatrit politik me firma edhe depozitime në 12 natës. Shqiptarët meritojnë një sistem zgjedhor ku të zgjedhin të lirë me votën e tyre për fajtësus të tyre në këtë salë. Pisliqet e atyre që demek ju akuzojnë ditën dhe flirtojnë me ju natën, nuk do të mundi të shpërndani në këtë salë sa të jemi ne deputet opozitës tu. Ju faleminderit. Dy komente, zoti Murrizin. Kam mbi 15 ditë që kam njoftuar këtu në salë komisionin që në datën 30 i mbaron të afati, i vendosën në kuvendi, dhe më duket se mënyrë rigorozisht sakt, unë deklarova që ka pushuar vendimtarinë e tija si pas vendimit kuvendit. Por kjo nuk do të thotë të drejten ekskluzive të çdo individi deputet në këtë salë që të paraqes nismë. Kështu që s'ka sepse ta natëmërojmë deputetet mazhorantës antarët këti komisionit të cilit kam prur një produkt si rezultat edhe një konsultimi të gjërë politik që është bërë midis aktorëve dhe faktorëve parlamentarë dhe jo parlamentarë. E dyta, nuk është paraqitur një smatyre asë në 12 natës, asë komitet qëndror. Është paraqitur brënda orari zyrtarë, në orën 14:00 dhe është paraqitur në protokollin e kuvendit të Shqipërisë. Konsideratat politike tuaj pasaj është drejta juaj.